A duhet ta dënoj këtë ngjarje që djali i tyre ka bërë? Çfarë qëndrimi duhet të mbajë familja e Naimur Selit? E dim që tashmë familja Liridona Adema e kërkon drejtësi për këtë ngjarje kaq të madhe dhe deri më sot nuk ka reaguar për absolutisht asgjë, por beson tek drejtësia dhe shpreson që drejtësia të bëj punën e saj. Të pikëlluar pafundësisht nga ikja e vajzës së tyre, të pikëlluar që nipri tashmë ka mbetur vetëm, ata duan vetëm drejtësi. Por a duhet që dhe familja e Naimur Selit ta dënoj këtë vepër kriminale, sepse në një farë mënyre janë dhe niprit e tyre që tashmë ka mbetur pa nënën, sepse fëmijët e Liridonës nuk porin më as me ata, por as me familjen e Liridonës, por i mbash shteti Suedis. A është domosdoshme që dhe familja e Naimur Selit të mbajnë shëndrim dinjitos që për hir të fëmijëve, ato të flasin me gojën e tyre dhe ta dënojnë këtë krim, sepse hetimet vazhdojnë. Por me sa duket Naimur Seli i ka krah tepër të ngrohta dhe drejtësia nuk po vjet ende në vend dhe mund të kërkoj shumë kohë për ta bërë këtë gjë. Shpresojmë që të gjitha të vërtetat të zbulohen dhe të marr fund një herë mirë kjo çështje kaq delikate, siç është vrasja e Liridona Ademaj, e cila tashmë prej 2 muajsh po arrin të komentohet shumë, jo vetëm në Kosovë, Shqipëri, po kudo ku ka shqiptarë në përbotë.